Nga viti 1977 deri në vitin 2000, kam ndekur në bugjet e Greqisë 602 të dënuar me kompsi të ndryshme. Nga viti 2000 deri në vitin nga viti 2005 deri në vitin 2018, ju jap të shefa të dim se ku jetojmë, kuptosh Po, vetëm. po. Nga vitin 2005 e 15 deri në vitin 2018 kam ndekur 151 të dënuar në bugjet e Greqisë. Vetëm në vitin 2018 kam ndekur 51. Nga këta 51, 11 kanë qenë shqiptarë. Më kupton? Vitet më të errëta të vdekjeve të shqiptarëve kanë qenë gjatë periudhës 2018 dhe 2019. Në kuadrin e 24 muajve kanë ndekur 24 shqiptarë. Nga viti 2020 deri më sot, vdekjet kanë rënë në mënyrë minimale. Do të thonë 3 vdekje në vit, 2 vdekje në vit. Kjo ka ardhur dhe një, edhe si rezultat i një pune transparente që ambasada e shqiptare po bën me drejtuesit e burgjeve të Greqisë. Lidhur me këtë, në ambasadën shqiptare është saktuar dhe një konsul që quhet Sofokli Vasili, i cili merret përveç problemeve të tjera konsulore, merret dhe me këto probleme. E kuptoj. Për sa i përket, sepse dakord ne nuk kemi informacion edhe për rastin më të fundit, përveç se vetëm iniciale dihen tani edhe që ishte nga Kurbini dhe nuk dihet asnjë gjë Jo, për e shkaqet. kam emrin e plot, unë e kam emrin e plot, më kupton? Gjithsesi, Po familja për momentin, nuk, familja që jo, për nuk po e momentin nuk do kërkojmë, të ndihet. nuk po e kërkojmë një gjë të tillë, nuk ka rëndësi, ndoshta për shkaqet aty dhe mund të mund le të themi do të kishte më shumë interese pse ka humbur jetën në burgun grek shtetasi shqiptar, por ajo çfarë na mbetet dhe do doja të pyesja tani zoti Zixhreta, unë të falenderoj shumë dhe për gjitha informacionet që na dhatë me shifrat, si janë kushtet në burgjet greke. Është një këmban alarmi kjo në Greqi, është një shqetësim që e ngrenë dhe mediat? Vdekja e fundit, ngjarja e fundit, nuk është raportuar në mediat vendase. Vetëm në një portal vendor atje, është raportuar, një televizor në mjëtë është raportuar atje, më kupton? Kështu që nuk, në mediat greke nuk është raportuar kjo. Përsa i përket kushteve të burgjeve, ka një përmisim të dukshëm. Kushtet në burgjet greke, në bazë vitit 2020, janë përmjësuar. Nuk kupton? Janë pa. Përmjësuar. Po unë desha të theksoj, pa. Desha të theksoj, për te ambasadës që bën punën e saj të mirë dhe duhet lavduruar, duhet që institucionet shqiptare në këtë drejtim duhet të jenë më lartësin e duhur. Nuk kupton? Se të vdesin çdo muaj nga një shqiptar, të vdesin nga gjatë periudës 2018 e 2019, që kanë ndekur 24 të dënuar shqiptar, pra i bie një në muaj, dhe institucionet shqiptare të heshtin, për mua nuk është, nuk e di. Duhet të ketë më shumë angazhim, duhet të ketë më shumë llogaridhënie. Patjetër, sepse kjo nuk është detyrë ambasadës merr me këto nota proteste, duhet tu ka vënë ministri i jashtëm, ka vënë ministri i drejtësisë. Në kupton? Ka vënë avokati i popullit. Po merrem me këto çështje. Sepse po shikon që Shqipëria s'po ndezërin në këtë drejtim. E qartë.